unë jam Endre Pellingu, kam 8 vjeç. Ish hera 2 që marr pjesë në festival, edhe kur të rritem kam qef mu bëj inxhinier. S'jam Spider-Man, s'jam as Batman. S'jam Spider-Man, s'jam as Batman. S'jam Spider-Man, s'jam as Batman. Por jam karatist për një men. Nuk luaj San Andreas as PlayStation. Po shkoj për do di në palestër. Nuk di qa i figa se kam shumë taktika. Te këpando kung fu dhe shumë teknika. Nuk di qa i figa se kam shumë taktika. Te këpando kung fu dhe shumë teknika. Se matematika për mu është teknika, se informatika është si gjinastika, se këto muskujt e mija ti mëson biologia, për mu geografia është Kina dhe Japonia. Spider-Man, s'jam as Batman. S'jam Spider-Man, s'jam as Batman. S'jam Spider-Man, s'jam as Batman. Por jam karatist për një men. Nuk luaj San Andreas as PlayStation. Po shkoj për do di në palestër. Nuk di qa i figa se kam shumë taktika. Tek pando kung fu dhe shumë teknika. Di qa i figa se kam shumë taktika. Tek pando kung fu dhe shumë teknika. Se matematika për mu është teknika, se informatika është si gjinastika, se këto muskujt e mija ti mëson biologia, për mu geografia është Kina dhe Japonia. Nuk di qa i figa se kam shumë taktika. Tek pando kung fu dhe shumë teknika. Nuk di qa i figa se kam shumë taktika. Tek pando kung fu dhe shumë teknika. Se matematika për mu është teknika, se informatika është si gjinastika, se këto muskujt e mija ti mëson biologia, për mu geografia është Kina dhe Japonia.